Vazhdojmë ende që t'jemi me Zojën për parime. Neki Kaloshi është ende në studio me ne Hoxha për të na treguar gjithë emocionet dhe momentet e takimit të ti, por Lediana është atje, brenda në xhami, në funksion patjetër edhe të momentit rëndësishëm për gjithë ata të cilët janë besimtar. Po Lediana, vazhdo intervistën tënde me Zojën për parime. Pa. Sa po është kryer falja nga besimtarët musliman, po ashtu edhe Zonja për parime e bëri faljen e saj. Zonja për parime, më tregon pak për emocionet, si u ndjeve të falesh në xhamin e namazjas. Edhe ku je falur më përpara? Më përpara jam falur te tabakve, te xhamia, po këtu je, edhe aty jam ndjer mirë, po këtu jam ndjer akoma më mirë. Sikur diçka, nuk e di, qetësisht një paqe, një diçka në vetvete, një sikur marr frymë lirisht. Është një vepër shumë e bukur që na kënaqi jo vetëm faljen, po na kënaqi shpirtërisht, moralisht, edhe ndjehemi si njerëz tamam, jo njerëz çutegë. Po zonja për parime që ju shkoni në xhami dhe falni. 30 vjet që ke mamaja ime ka qenë myslimane e devotshme. Ka mbajtur Ramazan, ka bërë gjithë faljet, ka qenë shumë besimtare. Edhe unë, basë asaja, shkoja me mamin, edhe që kështu më kanë gjelur, jo se më kanë gjelur, po është diçka që më kërkon shpirti që të të rejsh të besimi jotë, ku ka më bukur se të besosh të Zoti, të adhurusi jotë, a i në i ka dhe njetën, a i do në i mari. Edhe që kështu njeriu që beson, çdo gjë do t'ja krijojë mundësinë për çdo gjë. Për të falur në xhami vjen vetëm zakonisht apo me bashkëshortin, me fëmijët? Vetëm se bashkëshorti është thuje bektashi. Është i lira, i liberta, është tjetër lloj. Ardhur asnjëherë? Jo, është bektashi ai. Shkon ande nga babamondi. Nga është nga Tepelena, shkon në te qenë e te velenë s'ka qeva, i është bektashi ta i mishet të pira ki. Kërse muslimanët nuk para e kanë atë të rakis, e kanë kundra, kurse unë vi vetëm, vi me gocat e tezës. Një xhami ka që madhe? Shumë, kam tezën time, po ashtu është muslimane dhe voqme, që ka qënë bashkë me mamin tim. Vjen ajo. Gjithmonë këtu do vish zonja për parimet. Këtu do falë. Tu e kam shpinë, ku kjo është vepër mallështore. Sa herë falesh në ditë? Do të them një gjë. Kjo faleminderit o Zot që na i krijoi këtë mundësi qeveria. Po nuk ka formë. Dhe turke, populli turk që ndodhen të lehtë, qeveria shqiptare në bashkëpunim, o Zot ja bëft Allah që na mundsuan të vim të çlohemi. Dhe ke kryer faljen paradite dhe tashmë në mbrëmje. Edhe në mbrëmje. Kryen falje të pesta vakte? Normale, që në pesë të mëngjesit edhe deri në 6 akshamit. Çdo ditë? Çdo ditë, ku të mundemi, në punë, do të gjejmë kohë, do falemi. Sa mirë, në fakt, po të Florin, ndërkohë që ishim duke parë edhe të gjithë besimtarët që faleshin, këtu në xhamin e namazjas kishte edhe fëmijë, vajza, gratë, të gjitha moshave të cilët kryeni faljen e tyre. Mund të pyesim edhe ndonjë musliman tjetër, zonjë për parime e kemi të dashur edhe kaq të mirë dhe faleminderit shumë që gjete kohën për neve. Gjej kohën edhe për ju, edhe për këtë vepër kaq të madhe se unë kam këtu tani edhe kam shumë afër. Më kanë sjellë, më kanë sjellë si me porosi. Më kanë sjellë qeveria turke, qeveria shqiptare, më kanë sjellë nuk e dera. Gjën më të shtrejnë. Ja, vajzën për shumë që ishte aty pranë, do të ishte bukur për ta padur. Fëmijët e mi quni. Goca, jo, nuk ashtu. Me lejnë e zonjës për parim e gjithmonë, mund të pyesim edhe ndonjë vajzë. Pa tjetër, pa tjetër, nëna, pa tjetër. Ja. Lëvizim Avashavash bashkë edhe me operatorin tonë. Gjithmonë zënja për parime, ata të cilët janë duke bërë foto. Kam, jemi live, mund të të pyes vetëm pak minuta. Si fillim do të pyes vajzën e vogël, si quhesh? Janë me babin për të falur? Besoj që nuk të fletë. Është e vogël. Sa vjeç është vajza? Me zi e priset besoj, hapjen e xhamisë në Amazjas. Pa tjetër, atëherë unë jam, mund të majmë mikrofona, po s'ka nevoj. Unë vetë jam i kryshterë.
sa bukur. Kam nusë muslimane. Jeni krishterë? Po, unë po. Edhe vendosë me vizitu, më thonë drejtën shumë mirë, nuk se ka dalë lartë për me u falë. Edhe e kanë bëhë gjigante fare. E kanë bëhë fix si kur gjemit në stamonë. E mbështet gjithmonë bashkëshorët e ti? E kryet ritualin e falje? Nusja. Nusja. Unë jam e krishterë. Okay. Bashkëshorët e mbështet? Pa tjetër. E respektoj shumë edhe fenë. E di kush është e bukur që ka edhe të besimeve të tjera të cilët falin, prandaj edhe unë të pyeta, dhe duke qenë se kishe marrë të vajzën, mendova mos e ke kryer dhe ritualin po e fal. Po zonja, po pra, ta shpjegova. Po bashkëshortja e tij vjen në kish kur shkon djali. Respektoj shumë. Se është muslimane. Kurse unë kryej ritualet në fen time, kuptohet. Bashkëshortja juaj vjen në kish, ju shoqëron kur ju shkoni? Sigurisht, patjetër. Sa e bukur. Patjetër. Mirë, falenderoj shumë. Sa bukur. E bukur, ashtu më të. Shumë e bukur. Shumë shumë e bukur është sepse vajza feja në fakt i bashkon të gjithë. Një do ta dua të japësh. Vajza sa vjeç ishte? 2 vjeç. Do vajza sigurisht. Do më tregosh 2 vjeç. Jo, Lediana, një moment, lutem më dëgjoj deri në fund. Sigurisht që në parimin dhe në familjen shqiptare kryesisht ka qenë që feja merret nga babai. Por, për ta pyetur, a do t'i lë dorë të lirë vajzës që t'zjedh besimin e saj si praktikante në të ardhmen zotria, apo do doj t'i jap një besim të caktuar? Ka emocione. Edhe një pyetje të fundit. Zakonisht, fëmijët marrin, si thuash, besimin nga babai. Ju do e lini vajzën të zjedh ato që do, apo? Është dëshira saj. Cila është dëshira saj? Në përgjithësi është dëshira saj. Po kjo është e pakzuar, e kena pakzuar kish. Shumë bukur. Mirë, falenderojmë shumë, falenderoj shumë edhe për familjen simpatike. Ja pra kjo është Shqipëria, miq. Kjo është Shqipëria. Kjo është Shqipëria ku ne kemi çift të krishter, musliman, bashkëshort i cili ishte i krishter, që kishte shkuar në xhami për të mbështetur partneren e tij, e cila ishte e besimit musliman, që po kryente ritualin e faljes, dhe bashkëshorte që gjithashtu e shoqëronte sa herë që janë ceremonitë kishtare, edhe ato ditët e rëndësishme për fen e krishtere, që e shoqëron në këto ceremoni. Kjo është interesante. Kjo është Shqipëria me të gjitha ngjyrat edhe me të gjitha religjionet dhe fet, por mbi të gjitha në identitetin shqiptar. Ne kit falenderoj shumë. Edhe për mua ishte kënaqësi. Kishte një urim të fundit për gjithë besimtarët që janë duke na ndjekur përpara se ta mbyllim? Patjetër. Për xhami, sigurisht, që ju urojmë, ju urojmë dhe atyre që janë në sfond aty. Ilmiot, që është një ndër, po themi, ndër besimtarët e devotshëm, Ilmi Prosh. Dhe dëshirojmë t'ju urojmë gjithë besimtarëve musliman, po themi, inaugurimin e xhamis Namazgja, një xhami që e kanë pritur me aq shumë dëshirë, me aq shumë emocion, më në fund u inauguru. Më në fund erdhi. Le ta gëzojmë, le ta zbukurojmë besimtarët me prezencën e tyre. Me prezencën e tyre. Faleminderit shumë Neki Kaloshi që ishe kënaqësi zonjën për parimin, gjithashtu Ledianën që bëri këtë lidhje, dhe gjithë besimtarët.